Mirë, tre kongresmen. Ja, burokrat, departamenti Dhe dua përgjigjen e sinqertë të secilit prej jush. Para se të ndërroj temën. Me nga një po jo. Ka pasur drejt avokati i popullit të përzihet në këtë çështje? A ka qenë në domenin e avokatit të popullit? Për drejtat e njeriut Po qysh jo, ka qenë domen të Shumë politike realisht. Edhe shiko, kompetenca e avokatit të popullit me mbrojt drejtat e njeriut të pakicave. Pyetjen po ta bëj Krenar Shalës, po bëj një pyetje. Ku i harun Amerika kufijtë ndaj shteti tjetër përveç neve? Pyetjen po ta bëj. Krejt Evropës. Evropën e run Amerika. Po normal, Mos me qenë Jo, Amerika, Rusia, gjithashtu. As Maqedonisë nuk ja run. As Malit Zi s'ja run. Po mos rreni, po Ma po ke mani. këtë Mos shkruar. rreni. Nuk ja run as Maqedonisë, as Malit Zi, as Shqipërisë, as Greqisë, veç neve na i run. Matushi, Veç neve na i që run. Turqi ka bërthamore run Amerika. Po, krenor, o krenor, veç neve na i run. Amerikës janë ato s'pa NATO. Veç, kujna ja run kufit. Veç neve na i run, veç neve. Si ka quan bërthamore Po te amerikanët i kinë kufi sot në Leposavic. Po s'ke të Evropën i kinë kufi. Jo, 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 jo. Nale me vetën, mos po mos jap deklarata të mira, intelektuale. As Malit Zi, as Maqedonisë, as Greqisë, as Serbisë. Po, ne çfarë të lëm tem? Pra nuk ja harun kërkuj kufit veç neve. Kufit ja run kërkuj, ato janë shtetet NATO-s. I run kapitulli 5. Po kufinin fizikisht ja run kërkuj. Qyre në Po pos Estoni neve. sa ushtari ka. Qyre në Estoni. O, le i bëjë kufinin fizik, o këna. Kufiri më, ajo për me ru kufi atë, Jo, jo, nuk po jo, për me jo, ru shumë. Jo, sovraniteti nuk është. Kufini dhe sovraniteti janë dy sende Dy sende ndryshme. ndryshme. Më fal. Qe. Më fal, më fal zotni. Jo se hapëm debatin, pyetje po ta Jo, bëj. jo, s'është kjo humbje Është debati, Amerika kjo e është vetme mungesë që neve na informacionit run i.